Bashkimi Europian do t'i kërkoj Kosovës dhe Serbisë zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve të arritura më herët gjatë këtij viti në Bruxelles dhe në Ohër, ndërsa synon të shndërrojë atë pjesë të kuadrit të negocues të Serbisë për antarësim në blok dhe të hapë për Kosovën rrugën drejt integrimeve. Në përfundimet e miratuara nga ministrat për çështjet europiane të vendeve të Bashkimit Europian, për të cilat më vonë do të diskutohet në Këshillin Europian, kërkohet themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë dhe përfshirja e zbatimit të marrëveshjes së Ohrit në kuadrin e negociatave për antarësimin e Serbisë në blok. Këshilli thuhet në projekt përfundime është thellësisht i shqetësuar për situatën në veri të Kosovës, duke përfshirë sigurinë, disa veprime të njanshme të Kosovës dhe Serbisë, si dhe dorëheqja kolektive e serbëve të Kosovës nga institucionet e Kosovës dhe bojkotimi i zgjedhjeve lokale të prillit në veri kanë rritur edhe më tej tensionet. Këshilli dënon aktet e dhunshme të protestuesve serb në Kosovë kundër qytetarëve, trupave të KFOR-it, forcave të rendit dhe mediave me 29 maj të 2023-shit, thuhet mes të tjerash në përfundimet, në të cilat theksohet se zgjedhjet e reja lokale në veri të Kosovës duhet të mbahen sa më shpejt që të jetë mundur dhe serbët e Kosovës të marrin pjesë pa asnjë parakusht. Po ashtu thuhet se serbët e Kosovës duhet të kthehen në institucionet që i kanë bregtisur dhe ky kthim duhet të lehtësohet nga Kosova dhe të inkurajohet nga Serbia. Bashkimi Evropian vendosi masa ndëshkuese ndaj Kosovës pas tensioneve të muajit maj, duke kërkuar hapa për uljen e tensioneve. Në projekt përfundim thuhet se bloku është i gatshëm të heqë masa ndëshkuese nëse në rast të prerimit të mëtejshëm në përmbushjen e kërkesave për shtencionim, duke vlerësuar disa nga hapat e hedhur nga qeveria e Kosovës, e cila uli praninë e forcave policore në komunat veriore dhe miratoi bazën ligjore për organizimin e zgjedhjeve të reja. Në dokument thuhet se Këshilli thekson se nuk ka arsye tim për dhunë dhe dënon fuqishëm sulmin kundër policisë së Kosovës me 24 shtator 2023. Kosova dhe Serbia thuhet më tej duhet të bëjnë përpjekje të qëndrueshme për uljen e tensioneve dhe të përmbahen nga veprimet e njanshme dhe provokuese që mund të çojnë në tensione dhe dhunë dhe të ndalojnë retorikën nxitëse, ndërsa paralajmërohet se dështimi i palëve për të ulur tensionet do të ketë pasoja. Këshilli pret që Kosova dhe Serbia të gjejnë një zgjidhje të qëndrueshme për situatën veri të Kosovës dhe garanton siguri dhe demokraci pjesëmarrëse për gjithë qytetarët, thuhet në dokument, në të cilin shprehet keqardhja që palët nuk i kanë zbatuar zotimet e marra në marrëveshjen e arritur në shkurt dhe mars në Bruxelles dhe Ohër. Këshilli kërkon nga Kosova dhe Serbia që në tërësi dhe pavonesa t'i zbatojë ato. Kjo përfshin edhe themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Këshilli mirëpret gatishmërinë e Kosovës dhe Serbisë për të pranuar projekt statutin e asociacionit të paraqitur nga lehtësuesi i Bashkimit Evropian, që nënkupton se puna e mëtejshme duhet të bëhet në bazë të tij, thuhet në tekstin e konkluzioneve të Këshillit. Në pjesën për Serbinë përfshihet thirrja që Komisioni Evropian dhe shefi politikës së jashtme sa më parë, deri në janar të 2024-s, të propozojnë ndryshimin e kritereve të kuadrit negocues të Serbisë për antarësim në blok, për të përfshirë dhe detyrimin e saj për zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën. Të gjashtë vendet e Ballkanit aspirojnë integrim evropian, ndërkohë që sot udhëheqësit e këtyre vendeve do të takohen në Bruxelles me drejtuesit e Bashkimit Evropian për diskutuar rrugën dhe kushtet drejt integrimit evropian.